Efi, Jam dakord, po shoqëri nuk kjo që po përpiqesh me kriju ndarje dhe çarje, edhe midis meje dhe teje, po bën gabim se unë mendoj dhe për ty, po si duket që kur të erdhi grupi nga Puka me Çifteli, të kapi euforia më duket. Po, pa mund ta heqi. Euforia se erdhi grupi nga Puka. Pa provoj. Ka kap euforia, them. Jo, euforia është kur vjen nana, baba, kur mi sjellin këtu atëherë më kap euforia mu. Po tash Kur më vjen njëri prej tyre nana, baba, vllau, motra, atëherë më kap euforia. Ja, jo. e ume sfidën. Cilën sfidë? Sfidën që kishim bashkë. Jo, pa e kanë lanë vetëm me unë me ju. Ti a më zgjodhe mu që të isha në sfidë me Bastën? Me, jo, unë e zgjodh, se unë kisha... Ti më zgjodhe. Po, për ça më zgjodhe mu? Për ça të zgjodha? Për ça më zgjodhe ti? Që ta bëjmë lojën fair. Mua ti? Që ta bëjmë lojën... Për ça më zgjodhe mua? Për ça? me Frederikun, Kastile, që po Ti ti ishe shoku im, pse më zgjodhe mu? Ne, Kastile... Duhet e gjoni që kjo. Jo. Ti ti ishe shoku im. Me Frederikun. Jo, po duhet mendoj shoku jo tjerë, para meje. Shoku jo duhet mendoj Jo, para meje. Po s'e zgjodha unë Elinar më. Më zgjodhe ti mu i erë. Një minutë. Ti pse më zgjodhe mu? I mendoj të dy Aulali. Unë të zgjodha ty për me bo lojën e barabartë. Me bo lojën e barabartë. Ça barabartë? Ça barazie kam unë me Frederikun? Ku e shef barazinë time me Frederikun? Ku e shef barazinë time me Frederikun? E shof, ka, e shof. Me asnjë vend. E shof i farë barazinë. Me asnjë vend s'e shef barazinë. Me asnjë vend s'ka barazinë. Se mos mendoj që ma futën ti me Rikun. Dhe të mendoj që e futën këta. Kështu që në këtë lojë mendohet për gjithë që ta futën. Pra njëri apo tjetri. Jo, ty ta kanë futur. Riku është tjetër, unë jam tjetër. Ku e gjete barazinë midis ne? Hajde, shokët të tha ty mos e fitojnë këtë që të humbi Elina. Shokët e tu, shokët e tu, shokët e tu. Të dy big jini një. Futi tek açi. Po jo, Ta humbim këtë lojë. Se ti je çunë më i ri, si ka mundësi që humbe ti sfidën. Dale prit herë, se me që do të hapësh Nuk arriti dot mi, nuk është se e humbi me vërtet, po ta them unë. Që po ka provokon, ta provokoj dhe unë. Jo, më pas ka që provokon. Ah, bravo. Mund t'jetë dhe kështu. Mirë është. Ku e di unë që si ke thënë ti Rikut në vesh, hajde humbim sfidën. Ah, bravo. A, ashtu. Ah, na zbulove. Ça të them tash? Na zbulove. Poshtë, poshtë. Po ça t'i them unë atij, ai po provokon këtej për kom ti Riku mos. Jo, po tham realitetin mi. Unë unë se kam për shembull, se nuk e zgjodha Big Mamën, Po, e Andrea, se i dua dagu, nuk du të rrezikoj në asnjë moment, se i kam shok. Ti fjalë nga mua, priti të tëra. Unë i kam shok. Kë ke shok? Andrea dhe Big Mamën. Po punë e madhe. I kam shok. Andrea dhe Big Mama, po deshe me fitu. Ja, po, njëri tjetrit të jesh kjo punë. Do me thënë, mus më ke pas shok deri tash ti, ha? Po, po, flisni kot, nga mas bregut. Jo, jo, mus më ke pas shok ti. Po, pa tjetër, pa tjetër që kam shok. Po, për ça më zgjodhe, pse e pas ke Andrean dhe Big Mamën, mus më pas ke me Jo, kam afër, mori, kam afër, i kam afër. Mus më pas ke me fjalë. Le gjithë asnjëri nga ju s'kam frikë. Shumë mirë. As këta, as këta që kanë ka, as ty, as ty, Vazhdo, Andu, e, deal done, më mirë. Doni me emra, t'ju them. Vazhdo dhe sa i madhi. Të gjithë, asnjëri s'kam frikë. Si ke frikë? Troç, as ty që flet, as këtë që kam krah, as Frederikun, as Linin, as Albën, as Big Bastën, as njëri. Elinara, nuk kena për frikë tu, Elinara. Po, po, kështu për, po ti pas, prandaj e bën këtë, që të përhapësh ata paniku këtu. Elinara, mos u mërzit, mos u mërzit, Elinara, ne do të përshëndesim. Bëhu mik me këtë, bëhu armik me Elinara, sikur përshëndesim Nurin e këto, do të përshëndesim edhe ty, mos ki, që do ngelet. Po, mi më përshëndet ti, po të... Edhe ti do na mungosh, Anduel. Edhe do e mungoj edhe unë. Do na mungosh. Kush, kush se ka përshëndetur unë? Edhe ti po dole, unë do të përshëndes. Sa ka kjo lidhje? Kjo është... Se kam përshëndetur Nurën tani? Se kam përshëndetur unë? Nurën? A e ka thu me përshëndet me jep përshëndetje për kështu, me jep përshëndetje. Me përshëndet më vërë, sikur e tha të përshëndesim edhe ty, sikur jemi duke përshëndet Nurën, sikur ti është larg. Më fal, unë e kam. Unë s'iki se kam për të bërë këngë me Iso për atë që do iki. Okej. Me oi. Elina, të urojmë sukses, Elina. Qëndrosh sa më gjatë në shtëpi. Edhe ti Anduel, shpresoj të kesh shumë shumë. Po jo, po më the mu, më the mu, më the mu tashi si e shoku im. Mos e mbroj Maradona. Më the si e shoku im. Era mos e mbroj. O ti ke ke një muaj që do që dal unë ore. Kemi një muaj që do që një muaj që do që dal. Elara, kemi personale, thuaj tani. Jo, e keni personale me mua. Jo, ke një muaj që do që dal. Kush është ime pas një muaj dal, ti me gocë, po rri urt aty. Ti Bon me nerva, a kupton? Mu vazhdo. Dagu, ty të nxori shokët e tu të nxorën jashtë, tani prano. S'ka gjë, më dhe shokët ta fusin, s'ka problem. A bravo. Kjo është, na këtu do jam danun. Unë se disha që kisha më shumë shoqe Elinarën se ty, po në emra apa do ta shoh si opsion. Si si e rëndë? Se disha që ti e dike më mirë se që në kam unë shoqe më shumë se ty, se disha që kishe big mamën shoqe më shumë se sa mu. Limi do nxjerrë po, Albën. Ti harron që big mama më ka më shumë mu shok se sa ty. Se din ti. Ti harron që big mama më ka më shumë shok mu se sa ty. Po. Ashtu. Po. Hajde në hajde, hajde, unë unë Ti s'e ke kuptu që loja këtu s'fitohet me dy vetë, fitohet me një vetë. Ja, ja, ke gabim Elina. Një tek pull. Kështu që dhe ti do nxjerrësh Andrean ose Andrea ty. Kismet, kismet, kismet. Finale po, finale. Gjithë kështu është kjo punë. Finale po. Daç finale, po daç tani. Po ti pse flet? Ça ke ti? Po se po ti pse flet? Ti pse flet? Kush të përmendi ty? Ajo sapo më tha. Ça të përmendi? Ti do nxjerrësh Andrean. Tani ti pse flet? Kur ta tha? Mirë unë pse? Po sapo e tha. Sa sa po? Jo, s'e dëgjova. Pra, jo, s'e dëgjova. Dëgjon. S'e dëgjova. S'e dëgjova. Goja nuk ndalohet më shumë, që nuk e ndalon ti, që s'e ke frena, as ne nuk e ndalojmë. Gjuje, bën. Godite. Tu s'ka asnjëri frena. Pse duhet me pas ky unë? S'e mërzit Elnara. Po, kam unë, kam unë, kam unë, kam unë. Ju thoni, dëgjoni në kollisni. Elinara, ne të urojmë sukses, Elinara. Të urojmë sukses, inshallah. Inshallah del. Është. Elinara. Unë ti dhe flas edhe të bërtas, se ça dush ti. Po jo me Elinara, po shokët e tu nxjerrin në këtë gjë po themi, të po nxorën shokët e tu. Ore po flet për mua apo për kë po flet? Po të dy mo shokët e tu. Po shokët, ça do me thonë shokët? E rëndë dhe Big Basta. Unë ti që ju kam Pse e ke problem ti se e kam unë shoqe këtë? Ça problemi ke ti që e kam unë jo, po shoqe? Se po lidh me po këtë. Po për ça po ja thu? Po e nxore jo. E ke po flet për mua më? E nxore jo. Kush tha ty me që e nxore jo? E nxore, yes. Kush ta tha? E nxore më burr. Ku e peti? Unë për shembull, unë ja, ja të bëj një krahasim unë. Unë jam këtu akoma një herë. Unë jam këtu akoma. Po ti ça do bëhet? Bëj një krahasim. Ça do thush pastaj? Po Okej. Atë atë të pyet burr. Po pra, po ike ti. Okej, bën monolog. Pra ose bën dialog, si cilën ke dëshirë. Ça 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 do thush po ike ti? Ça do them unë? Po. Ishte kënaqësi. Faleminderit, sa të pafshim. Po po, ku do i çosh këto fjalët shokët e tu të nxorën jashtë e ku Po këtu më vazhdoj realiteti është. Ku jo jo, ku do shkojnë këto fjalë? Ti e ke rrezikuar falje për këto fjalë? Jo, absolutisht. E shastise burrin e botës që erdi për të na mësu një gjë të bukur. Si dhe kemi, që s'e dija një gjë e bukur. Po kështu pra është. E nise këtë... Mos e përfshi atë, ai ka punë me... Po e përfshi që s'ke me ta, ai erdi me bëj art, juve po s'ke me atë, ai është i përqendruar te arti. Ai e di shumë bukur ka ardhur, ka ardhur në një format që bëhet loja. Elinara, ti, ti nga mungesa, po, pra, nga mungesa argumenteve, nga mungesa argumenteve ke nevojë për Me, kem për nevojë për mbështetje. 1000 vjet me jetu ti, 1000 vjet t'jap argument çdo ditë. Po jo, po argument pa pa bazë kot. Pa argumenta kot. Argumenta kot, jo. Argumenta kot ja. Po realiteti është ndryshe. Unë do marr shishe ujë. Unë po të them, Elinara, pra në këtë rast, nëse me vërtet do i kishe pas kaq shumë shok për zemër. Ja kërkove favor Esterit, ka stile dhe ke bërë gjithë ti lojë me plan. Cilën lojë me plan? Cilën lojë? Kërkove Esteri, të lutem më thirr mua. Esteri, jo, po, jo, zgjodhi Big Bastën. Jo, zgjodhi mua. Edhe Andreli. O, shiko. Kësaj radhe e nise ti. Jo. Kështu që ty jo. pesha të të mba të ngelet ty i pari, pastaj gjithë me radhë edhe shokëve të mi. Kush? Ash, jo, jo, jo edhe, po shokëve tu, shokëve tu, Elina. Në rast, Kështu që shoku jot. Se gjërat që i nis, mbaj o, Alba, edhe bëj dialog, Alba, të lutem. Bitisi të paktën. A mbarove, kur mbarosh më thuj? Kur mbarosh më thuj? Mbarove? Shoku jot. Kur e nis një puç, Ma kur e nis një puç, kur e nis një puç, dije si t'i dalësh këtij puçi, jo t'ia rrasësh. Shoku jot, Elinara, shoku jot zgjodhi, zgjodhi Nenën. Nena ka një javë që ka ardhur. Po. Okej, dhe që është ma e rrezikuar nga grupi i tyre. Po. Dhe këta duhet ta kishin humb lojën për me nxjerr Nenën dhe me të pështu ty, por zgjodhën të kundërtën. Nenën e kam më larg se Elinarën. E ke më larg se Elinarën. Pra. Po pikërisht pra, duhet ta kishin nxjerr pra. Po pra, po të ishte me ty pra. Kush ishte me mua? Me ty pra Nena. Po ishte me ju valla. Po pra, humbje sfidën dilte Nena. S'ka gjë, si shkiti, i shkiti. I shkiti pa dashje. Po jo pra Ça s'kuptojmë? Ça s'kuptojmë? Sepse kam lujt po them me mentalitet humbës, unë s'e disha do ndodhte dhe menova qind me unë e disha që do humbsha. Jo, më ti si e disha që do humbsha, ti ishe tu ecë, gjithë tu qa Po, përpara. sepse ai peshë e rëndë thash pale ça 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 sfide është. As ti as unë s'e dishim ça sfide. Po marr sfida, o tha Dhe marr, e unë tha. zgjodha që po të humbas, mos dënoj njeri. Mos penalizoj njeri. E penalizove më ke shoqe më burrë, ke shoqe. Du me shpëtu. Po pra, po e fitova se ishte sfida ishte me nxjerr kët, ishte me nxjerr nënën, ishte me nxjerr nënën dukshëm. Ishte sfida. Erand, ishte me nxjerr nënën dukshëm. Ti me atë lëvizje që do bëje ti, po. me humbjen tuaj, ju do pështonit Elinarën dhe do nxirrshit po, nënën. Po, Okej? Po. Por zgjodhët të kundërtën. Po. Pra, duke qenë që unë në rast se Sepse unë s'të shifsha fare ku ishe ti. Në rast se unë e shoh. Po si pa më një mirë. Në rast se unë e shoh për shembull, një mund të kem po them Estrin. Në rast se unë e shoh Estrin që është në një grup Po nuk është e rrezikume Elinara më shok. Si? E ke gabim. Nuk është e rrezikume. Jo. Kështu the edhe për Ronin, do kthehet Roni. E, po, e ngushllon veten, po, më pëlqen. Po do kthehet, atë s'e di ti. Më pëlqen ngushllimi. Po kur mbas dy jave? Atë s'e di ti, pa edhe javën e fundit. Si që ty të bëhet qefi që do dal unë. Jo, më shive, shive. Po s'kam asnjë gjë personal, o Elinara, s'kam asnjë gjë personal. Tani, lëre tani. Është konkluzioni i sfidës Elinara. Përderisa ti. Veç mendimin e produksionit arrit. Përderisa ti. Sa bukur ja bone Big Boss-ës, ha? Ti kaq zell për ta thënë Elinara do dali, Elinara do dali, ke që dje. Nuk e bone veti. Ti ula aty. Po me po boni ai. E bere, gone. Jo, gone, jo. E bere ndihmove. Ça do me Leckën ti për shembull? Ti ça do me Leckën? Jo, jo, do të mësoj se si mbahet, edhe si t'ia kthej buzën. Po kjo s'është e tija. E ka nevojë për kamalec Big Boss gjithmonë. Ke probleme për çka? Edhe edhe përgjegjësi. Jepi çik, jepi. Përgjegjësi edhe përgjegjësi ka nevojë për. Çik, kështu. Ka nevojë, ka nevojë për përgjegjësi edhe edhe kështu. Po gon, a je a je banor i ri? O gon, a je fermer i ri? Po. Po jam po jam. E pra në rregull, a. Nëse. Po jam, veç mbylleni gojën se sot ju duroj. Jo, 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 jo. Bravo Big Basta. Do t'ju thosh faleminderit. Se gjithë e kam prek objektet me dorë, apo? Mu jo, mu jo, as mu jo. Jo, jo, mu jo, kur, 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 ndërsa ti shkove atje, s'erdhe këtu. Goni mi që tjeti e pra. Goni kurse më kisha atje. Unë ndërtoj vetë. Po unë e bëra vetë me ai ca di me Ja, ja, po bën të gjesh termnoj. Jepi. E sheh Fran që të lash pa tekst. Se realiteti është i hidhur. Sfida është vetëm. Që ta dini. Ça? Hajnat ka. Pse? Unë realiteti them më. Vazhdo. E vërteta them. Nuk them fare realitetin. Po ti e nxore shoqen o Daku, duhet të jesh, duhet të duhet të kesh ndërgjegje. Po shoqen se e di shumë mirë që është shoqja. E rretullon. Bravo qoftë Esteri që të dëgjoj. Bravo qoftë. Nominim. Ke nevojë, ke nevojë me fut të tretë të katërt, se ndryshe nuk ja del dot. Nuk e ke nevojë me fut njerëz të tretë të katërt, se ndryshe nuk ja del. Yes. Siç u përpoqe, siç u përpoqe me shfrytzu Poçarin, siç po përpiqesh me shfrytzu Esterin, po jo. E ke shumë gabim. E nara, tani tashi Loja jote provokimi është. Jo, kush është loja ime? Jo, jo. Loja ime është e vërteta. Jo, jo, loja jote është provokimi, e kemi parë në fillim. Unë të them, hapi sytë Elinara se ja për shembull, ça ndodhi? Ça ndodhi? Big Basta ishte ai që e mori Ronin. A të bën më të lumtur ty fakti që do dal unë ma kthej përgjigjen. A më bën të lumtur? Të bën më të lumtur. Mu më vjen keq për besë që do dalësh. Ja, ja, a të bën më të lumtur kthej përgjigjen, tamam. Po më fal mo Elina, po ta them. Përgjigjen nuk nuk dua ta kthej sikur e don ti, po dua ta kthej sikur dua unë. Mu më vjen keq që do që mund të rrezikosh, se nuk i dihet kurrë se si do jetë, a kupton? Më vjen keq, por ma shumë Ja dola unë. Ça do fitosh ti? Ma, po ma shumë më vjen keq, më vjen keq sepse E kuptove se nga shoku u, u, u dënove, a kupton? Se kjo më vjen keq mu, se për shembull kjo më vret. Mu nuk më vret fakti që do iki. Më vret fakti që me ma bo Andrea, me ma bo Big, me ma bo Frederik po marr shembull, a din? Kjo më vret mu, që tham, oh, i besova gjatë gjithë kësaj kohe. Ne ato planet e tua, s'të vjen keq kur e nisët, ju bëni si shpëtimtar të tërë në kohë që jeni Juda. Cin, cin plane mi, cin plane. Plane, pra pse i the Esterit më nxirr mua? Po du, unë dua, unë e dua, unë dua të dal nominim, unë dua po, pra, doje të dilje që të bëje të këtë, edhe kishit bërë dhe në grup madje. Shokët e tu, Elinara. Kishit bërë dhe në grup planin. A di të njeri se sa vetë zgjidhësin. Kaq. Ja, a di të njeri. Unë e disha ndryshe lojën. Në fillim u zgjodhën dy. Ah, Poçari, Poçari, e! Po rri ti, unë s'shkoj një me njeri të flas Poçari, o shefi, po nga jote. Poçari, vajta në Stamboll. Po edhe ti, edhe ti flet nëpër krevate, edhe ti flet. Aga e çoj pak zonin. Ty të vinë aty. Aga e çoj pak zonin, aga, aga çoj pak zonin. Çoj ta çoj aga e kam të lartë unë se aga e se tër ju. Po. Ja ta shohim. E di ti këtë fatkeqësi. Ja, ja, ja ta shohim, ja ta shohim. E pra. Ja ta shohim. Çoj ka duhet. Të bëj pazar dhe për kujtim të blej një vazo balte. E shef sa zërin lart e kam. Paqe dhe selam. Usta Poçar dhe vazo të mi. Për mua në e patëm. E gëzosh lage. Vaza jam nga dora se ç'më ra. Dhe mu bën 25 copë. Këtu, këtu, basta. Me erdi rrotull deti Marmara. Dhe dyqani turp mu hap si gropë. Pa më shaut po qari rënd turqisht. Unë shqip ja ktheva në menirash. Për çudi po qari nuk u ligsht. Veç dy pika lot në sy ja bash. Mos u çmen ky turku qerata. Unë e shaje aj me dorë në qafë. Vazon tjetër mori në dyqan Dhe më tha më shaj pash Lagi duhet, lagi. Pshere ti u dhe unë tha jam shqiptar Si vëlla t'i sham edhe njëherë Fjala shqipe s'blihet në pazar Në dyqan ka kohë që s'e kam ndjerë Bravo! Çfarë kam për shumë? O da, është maron me, me, me ta bon shoku se sa... Krye ballin, pak, krye ballin. Në herë i bën këtë dish më të mirë, më... Ja. Më keq del. E di sa mirë është për, për kështu, për peshë. Jo, jo, jo. Për peshë. Bravo. Ku si bëhet? Se pra ta e kuptum në që si ishtej. Nga dora se që më ra, Dhe mu bë 25 copë Me hthi rrotull deti Marmara Dhe dyqani turk mu hap si gropë Po ju ka ardhi natë se Linara lu vetëm Prandaj s'shkon as krevati filanit As ke i fistekut As ke krevati jot As ke krevati tjetrit As ke tjetrit Midis të dobëtve Midis të dobëtve Po dhe unë kam shpëtuar midis të dobëtve Dinara ka kalu. Midis të dobëtve ka kaluar nominim, jo. Sot është i fort. Kisha i bën gomar, ti bie sa marit dhe kjo punë. Vazon tjetër mori në dyqan Dhe më tha më shaj pash besen prap. Pshere ti u dhe unë tha jam shqiptar Shqip vëlla t'i sham edhe njëherë Fjala shqipe s'blihet në pazar Në dyqan ka Majtë? E ke bo taman? Zata taman! Zata të pa. Ja, kaq. Hajde, hajde. Bravo. Më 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 më, më rritet të ftohtë, ej. Më rritet të ftohtë, no. Morim qafë. Më hiqe për dorë, e hiqe për dorë. Morim qafë. Andrea, hiqe për dorë të çfarë të të. Hiqe atë, hiqe birrën. Se di ai që unë po dal, dal, zoj. Po që deli. Kurse këta do marrë me në quku quku pe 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 pe. Tash e ke bërë tamam këtë. Shkesh fare më letë. Për, për... Mos i jep xhevap Për thashë theme plakash. Së rëndë fare. I kom thonë që, që javë dy. Po ju do mbajni mend për thashë theme grash. Se do keni, do keni për të majtë mend që shkoni krevatet e njoni tjetrit, kurse Linara Edhe të tymin, edhe të tymin, edhe të tymin, edhe të edhe të vetëm ty, edhe të ty. Me asnjënin. Po, po, me si randi ti bëj si kam unë, mos bëj si bëj unë. Ashtu, iko, iko. Andrea, mos fol të paktën. Ti mos fol se si ti thua. Ne e vetme dhe do ta bëj vetëm deri në fund. Mos fol pak, emrin goj fare. Ti thua. Mos ma ze emrin goj se ke nuk ke akses ti thua diku të lik. Ndërkohë ke qenë ti i pari që i ke thënë Albës, je robi lik këtu me sjelljet që bën. Po. Po, pra bëj si tha mu, mos bëj si bëj ju. Linaja e përballet çdo njeri në fytyrë, ball për ball. Ti çka ke tash? Nuk shkon atje në qafe ke veshi, si puna juaj, si gratë e liga. Kam interes, vlla. Ke interes? Po shumë mirë, vazhdo interesin lale. Atëherë lapa. Vazhdo, çka ke? Me emrin tim mos e zë në gojë. Da Pse zë, ma vlla, bo? Pse në qoftë do se zë? s'pëlqen, ja ku është dera dile, vlla, ça them unë? Ça thu ti ebe? Po pra, Me a je vërtet e ke fermer, ti? a je fermer. A me vërtet e ke ti? O, a je fermer. Jo, jo, ti me vërtet po më Po jo, flet mu pra, me këtë gjuhë. Mos më thuaj mua mos e zë Me emrin gojë, vërtet po më se flet unë- mu me këtë gjuhë. O, o, Eran. Me vërtet e ke, po dëgjo them. mua, Po po të argumentoj vlla. Qa po më me vërtet. argumenton ti me Po ku të di them. ti nga argumentat më? Po mi më di apo s'di Po punë ti për nuk mua, di më, vlla. po të kishe Ai po ta. Dakor, Loj me, loj me, me llapën vesh, telefoni prish. dakor, vazhdo plak. Loj kalamajsh. Vazhdo Dagu, nuk nuk kam ça flas me ty se Ti i themi bie që të Linara ulem fare. kështu, ta nxjerri me Me Linarën këto që ashtu, the, ta me bëj me këto që Linarën the, ashtu. i bie që të ulem fare unë. E kupton? Se shikoni Flas me ty. Linarën që është Kaq, kështu, me këto që the. straight, prandaj. Bravo. Edhe una me një njeri që thot bëj si them unë, mos bëj si Me bëj unë një edhe unë i njeri, bie unë të ulem s'jam fare. njeri plako. Po E i kupton? këleni delirin atje jashtë, jo këtu brenda. Atë delirin e ke ti të ka, të ka. Kam, kam. Po, shumë mirë. E kam, e kam. Shkodronët koni i... i... Ty vetë janë qe, mos ty vetë janë qe. A, bravo. Hyp vetja në qejf. Ka. Duhet me ditë ça është kjo fjala të lirë, Andrea. Na i tregoni juve e dashur Elina. Po ça bëjmë plako, ça i kemi bo, nuk, nuk është faji jot që s'i ke bo dot. Ça bëjmë ne, vezën që bëj unë, nuk e bo ti lale, sa do të mbledhësh vezë. Këtu, këtu, e kupton, sa do të mbledhësh vezë, të shtrosh pula, vezën time nuk e bën dot ti. Iran, nuk po them unë atë që ke bërë jashtë. Unë them këtu brenda. Këtu brenda. Po, po, Atë jashtë po, nuk jam këtu brenda. jam që të gjykoj. Baj, Se këtu se mre, këtu la mre. i në këtë kohë të për të bërë deliri këtu për ta treguar ty. E ke thënë dhe ti tjetër këtë të delirit. Nuk e ka lënë njeri delirin me tregu këtu, Lali. Se ti s'e di fare jetën, jetën e, e tij. As ti me nuk e di. Nuk më E intereson. ke thënë dhe ti tjetër të delirit, juve ke thënë. Kam qenë unë, Frederiku dhe Randi. E ke thënë dhe ti tjetër këtë. Po ti s'e kupton ça është fjala delirë. Se po t'i njihje këta persona, ti do ta qepje gojën. Do t'i vije fund. Po, do ta qepje. Se do njihje fjalën delirë. Se do njihje fjalën delirë. Do e njihje. Do e njihje. Ça kuptimi ka. Do e njihje, po ti nuk e njeh. Se ti nuk njeh këta personat. Nuk i njeh fare. Si ti që je artiste, këtu brenda, po ku them këtu brenda jemi një lloj Elinara. Nuk i njeh fare. Këtu brenda jemi një lloj. Nuk e di ça është kuptimi. Për ta, po ta them ça kuptimi ka, si po më thua jo. Nuk e di fare. Mos u kreno me atë, mos hyj në krenari me atë që ke bërë jashtë. Nuk e njeh fjalën delirë. Nuk e njeh. Këtu brenda jemi një lloj. Kush është, kush është ai person që vuan nga deliri. Jemi njësoj. Prandaj nuk e ke iden. Jemi njësoj. Jemi njësoj, po ti nuk njeh fjalën dhe hedh fjalën. Po unë po them, me atë jashtë sa ke bërë jashtë, mos ma hajde këtu brenda. Kaq. Kjo është hile. Kaq. Ti hedh gurin edhe fshet dorën. Mos mu kamuflo me artistlikun jo, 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 absolutisht. Këtu brenda, unë të trajtoj si fermere. Ti hedh gurin dhe fshet dorën. Të trajtoj padituria jote. Të trajtoj padituria. si fermere. Është shumë keq kur je paditur. Si fermere. Ja, është shumë keq. Elinara, është fatkeqësi për ty, më vjen keq. Të trajtoj si fermere. Dhe jam duke thënë, grupi jot ta futi në pikë. Mbaroj. Nga padituria, se po të jetë të ky po, personi që ka kaq shfaqe ti diturinë tënde mos ta çmime, kaq gjëra, nuk e ka lënë ta tregoj ty këtu. O se ta futi grupi jot dhe pikë. Punën e vet. Dakor? Kështu që ti nga padituria Pa dashur, po lëre më diturinë time, po lëre më se se nuk e vlerëson ti. Nuk e vlerëson ti diturinë time. Përveç paditurisë, nuk e vlerëson jo ti diturinë time. Jo, nuk je i matur fare. Nuk e vlerëson. Unë po them ta futi grupi jot ti thua jo. Realiteti. Kaq. Të bashkon ty me Albën, pra që nuk leni kanë me fol. Tu bërë mendoni që keni drejtë. Po unë se la atë të ofendoj ai se ka qejf ai. Se ti ta ofendosh ti, ja, të ty, e? Po po deliri, ai ofendoj, ti ta ke qejf si ajo, si ai gjeli në Nuk të thash që je delirante, mos kalon jo, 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 e ke thënë dhe para jo, sa ditësh. Mos kalon në delir. Ti ke nevojë për kamaleca. Mos kalon. Elena, mos kalon. Jo je. Mos po. kalon, jo je. Ti ke dëshirë për fjalë këto fjalë ti diku tjetër me grupin tënd, jo me mua. Kaq. S'kam grup unë këtu, jam vetëm tek pull. S'di gjë, unë kështu them, grup. Ashtu de. Grupe ke ti. Që shkon nëpër krevate, ta thash. Edhe te ty vin. Të ka parë edhe te ty vin. Të kanë parë të tërë, e ka parë gjithë publiku, se kush je ti, kush është ai, kush është Alba, kush është Big Basta, kush është Eradi, kush është Elinara, kush është Federiku. Dakord? Nuk mund të hedhësh hi syve. Ti nuk bën dot dialog. Nuk i hedh. Ti je mësuar për jo, vetëm Elinara. Nuk e di. Po, se ti më thua pa dituri. Ti më thua pa dituri. Unë nuk shkoj ke krevati, as i Big Mamës. O zemra, o Era, do flas me ty apo me ata? Do flas me ty apo me ata? As i tjetrit, as i tjetrit. Do flas me ty apo me ata? Me thënë se si do flas loja nesër. Me radhë, me radhë, më lë të flas me ata. Ti shkon. Më lë të flas me ata. Ti shkon. Ti nëse thua pa dituri zemra ime. Unë se nuk e di ç'do të thotë monolog dhe dialog ke të drejtë vazhdo ta bësh. Më vijnë njerëzit, nuk i shkoj askujt. Kjo është loja juaj. Nuk di të ndash monolog dialog. Ti je duke bërë monolog. Asnjëri, ti s'të lë, ti flet sipër. Fol me radhë. Po me juve aty ashtu të duket. Aty që ke shfaqur Elina. Do ta gjoj që s'ke me ta me ka njerëz. Ne po themi që ty ta futi grupi jot, jo tha s'e pranon. Ta futi më zemër. Jo, nuk është se pranon. E tha, edhe kjo tha, por e tha, edhe kjo është e dyta. Mos më përfshish ti si që ke qejf lojën ti. Po e, e tha, e pranoj që po është e vërtetë që e dyta po ka ndodh, por e para tha ma bë tha ti dhe Frederiku tha që hapi veshët një herë pastaj. Po ashtu që të po them unë. Pra e po, pranon. Po e bë të tërë thash në Të pra, tërë. Jo, no, jo, jo. A ja kështu. Nëse jo. e fillove ti dhe e përfunduan këta. Dakord. A, kaq, kaq ishte pra, kaq. Kaq ishte. Pse, pse e bëm ne unë? Po mirë pra e përfunduat se humbët, kaq. Tani ça t'i them unë këtyre? E po pse, po pse ky më ndez mua, them unë? Pse më ndez ky mua? Ky e po, nisi lojën ti e ndezu. Frederik, të lutem. Po përdor logjikën herë më ndezë më. Po lëre tash. Ah, Frederiku të lutem, atij s'mund t'i themi të lutem. Po edhe atij. Logjikën herë më ndezë. Edhe atij, edhe ky mbase ka bërë. Nuk e di unë fare. Ai përgjigjet për vete, ky ka gojë për vete. Elinara, unë të them, Elinara, nuk është e vërtetë. E dashur Elinara. Ky thotë nuk është e vërtetë. Edhe Radi të thotë fjalën e vet. Juve ça jeni që vendosni që këta e paskan bërë? Po mirë të ta them mendimin, pra. është mendim. Nuk po vendos. O Elinara, po po po. Po, po jo më se po e merr sikur e vendos. Ti vrimin, qypit me me i vrim. O zemra, është është mendim. E qofsha i gabuar, tërhiqem po mendimi Edhe kur isha në gjumë dëgjova një kështu. Pra ki po ëndra, ki po se ka shak. Jo, s'ka Ai është i mërzitur se ka humbur. Kush ka humbur? Është i mërzitur se ka humbur. Ai tjetri po iku ky ngordh. E kupton? Bravo. Do rri gjithë ditën ke stalla, se s'ka, jo, s'ka jo, argumenta jo, fare. Jo, jo, i vetmi argument është ka. Këtu prandaj. E. Po. E, po kjo. Ai nuk e ka parë sa Provo një herë të lush pa atë dhe shife ku je. Le më kot. Po ti shfrytëzon atë. Na, na, unë nuk shfrytëzoj. Ja, ja, ja. Ai është Ja, më thuaj me kë rri të them kush je. E njëjta gjë po bën si ai. Bravo. E njëjta gjë më thuaj me kë rri të them kush je. Ai ai insiston këtë lloj gjëje. Po pse më thush ti mu? Kjo gjë ju bashkon. Pse? Kjo gjë bashkon. Pse ti po fut të njëjtën gjë që i thua ti edhe mu. Ti ke thënë ai shpreh. Do ndrosh në jetë. Do gjesh një gjë tjetër po për mua. Erandi. Do gjesh një gjë tjetër për aty. Do gjesh një gjë tjetër. Ai thotë ashtu. Do gjesh një gjë tjetër ti për mu. Ti e ke shpreh qartë. Që mos thush të njëjtat fjalë që thu për të gjithë. Ti e ke shpreh qartë Erand që çfarë pozicioni je ti je me viktimën. Këtë rast viktima është Big Basta. Sipas teje, se O ke mësu ti copy paste. Ose copy. Ose copy si do. Ti në këtë rast e ke thënë hapur, më hapur që e ke shpreh ti s'ka asnjë. Unë jam me viktimën gjithmonë. Po, me viktimën. Bravo, me po, viktimën po, ai s'është viktimë, ti këtë s'kupton. Në atë situatë? Ai nuk është viktimë, Në ku viktimë je ti dhe do ta kuptosh shumë. Do ta kuptoj, a di kur do ta kuptoj? Shiko, do ta kuptoj. Unë i thash Elinarës. Unë i thash Elinarës. Erandi dhe Big Basta janë strateg. A e kupton? Strateg. Një gjë këtu. Më thojë za por kanë bërë një gabim me ta mbaroj më burr. Po jo, po nuk mund të dëgjoj pa e mbaruar. Ta mbaroj. Jo, jo, do më dëgjosh. Jo, pra. sepse po ja për ty, Po mirë mos dëgjoj dhe unë s'dëgjoj. Okej. A është muhabetin. Bo. Unë po thoja moj ti. Ti çaj je opinionist je? Unë po thoja moj. Kush je ti që i thu kësaj po grupi jo ta futi? Nena, unë po thoja Nena, unë po thoja, unë po thoja Nena që Këto strategët, këto strategët, kur e panë që Elinara ra në një grup vështirë, u zgjodh në një grup vështirë, duhet të kishin humb lojën dhe të kishin nxjerrë ty. Po kush e vret menja po e menjen Elinara ti ça ke? Po se shoh si po flas me nuk e shoh po rrezik Elinarën më. Po flas me nenën o. Ça të them tash? Kush e vret menjen? Nuk e shoh Elinara është. Ti ça ke? Kjo është bravo, bravo. Ti je i rrezikum se ti je i pari. E ke për herë të parë. Kështu që rri. Mos, mos, mos u përpiq të, të futesh në hera dytë, është hera dytë, është hera dytë. Mos e ngacmo. Është hera dytë, unë po them realitet, realiteti e vërteta them. Por ishte ti, u shkiti pa dorë. Ty të dhëm më shumë se s'do të dhëmi mua, se jo, këtë po bën. Jo, po ti bën them, a do të vije keq? Po jo, ma çun ti po ngacmon mua për këtë fakt. Jo, më nuk po ngacmoj. Ti, ua, po, Elina, unë po të them. Si t'ja bëj se jam nominim? Erdha gjë ta çun ty. Është më e rëndë. Erdha gjë unë t'u ankova ty që jam nominim. E kisha me atë më. Ti ça halli ke me nenën, e kisha me nenën. Ti ça problemi ke me mua se jam unë apo s'jam nominim? Kam problem se do më vije keq sepse po atë ta them për çfarë. E zgjidh vet unë më çun. Ti ça po ke? Po s'ka nevojë ti vi keq për ty. Po pra tre, keq për mua. Kush je ti që i vi ka keq për gjithë atë gjithë atë zonjë? Ça ke? Ajo është zonjë për zotin. Ti ça ke me nominimin tim? Ti do të ti të hajt buke ose vje keq mua për ty. Pse për këto lojra kalamaj? Pa jo ti. Jo, unë po ta them. Pa i ka ato e nalera. Unë ta thash edhe Elinara, Elinara, unë po të them. Pse s'ka për ti? Që është nominim. Është më Më fal. Me kë? Pse s'ka për edhe Limi është nominim. S'ka Pse ka për Elinara? S'ka, s'ka Se si do ta, nuk është i dobët. Me Limin unë. Çfarë problemi ka? Çfarë ke keq për mua? Po më keq, për ty vje keq po. Më të më dashke shumë. Po pra, po më shumë se këto po për. Më dashke shumë. Po më shumë se këta po. A? Më shumë se këta të du. Po le, unë po. Se këto që janë strateg, Elina, do ta kishin menu mirë që s'ka problem. Unë që ty të thoke shnet, të thoke plak. Mua më ndihmon ai publiku që më njeh. Mos të vi keq për Elinarën. Ti që mbone mirë Ja, po ta them tani dhe nuk e di sa do ta zgjasësh. Meno mirë, meno mirë. Dëgjo, jo, jo, për Elinarën mos të vi keq. Jo, vret, thera nuk bëhet lule, thera nuk bëhet lule. E kupton? Ka le mër zotin. Ja, më jam ta them, ta jap për përgjigjen, me që unë nuk tregove mua. Po nuk bëhet lule, Eran. E kupton? Për Elinarën mos të vi keq. Në nder se, në nder se shumë i ndershëm me ty. Jo, strategjia është ajo. Jo, strategji, unë s'kam bë strategji me. Ti ma ke thonë, me gojën tonë ma ke thonë. Parimi im është. Parimi Po. është një më pak. Po, Ja rasti jo, jo, konkret. jo parimi Nuk- im është një je- më pak. Je, e ke Kam thonë. thonë jam me viktimën dhe kur vjen puna, Dhe një më nuk pak e ke thonë, kthen nejt. dot mrapsht sepse është gjithmonë një më pak. Në çdo javë do Erandi, iki një më pak. Erandi. E kupton? Në Po, këtë rast, në këtë rast nuk e ke mendu mirë, nuk e nuk e ke mendu mirë sepse në këtë rast do kishe rreziku atë. E di se si janë loja. Ku e kam, ku, E di s'e mbaj unë mend ku shumë ka mirë. sulmu, se Edhe në qoftë se më kanë prime, sulmu edhe në mrapa shtëpi. krahëve me Jo, gjona, ora, me- ball për ball. Jo, për besë, unë, jo, nuk është Ball sulmim, për ball. jo, nuk është sulmim. Unë ja kam plas të vërtetën, vëlla, qëndrimi jot 1 2 3 4 s'pëlqen. 1 2 3, kam të drejtë të ta them sikur ta kam thënë. Po dhe Nuk- ta kam dhënë argumentet. O vëlla, po nuk A ti kam qëndrojnë, thënë? nuk qëndrojnë, nuk Po nuk qëndrojnë. qëndrojnë për ty pra se Bravo, unë nuk duke e qenë di, unë unë të kam mbi vlerësuar nga Jo, pikpamja jo. e intelektit, vlla. Ja, ja. Po nuk e zemra, që e ke? ku e kam? I qërori baterin. Drone anej, ik anej. Po droni zakonisht Qa shkon larg themu, gjithmonë. Droni është larg. ikën kështu. Po, shkon larg Kthehet, gjithmonë. mra, ti i lexoke gjonat mbrapshe. pa. Jo, nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet. Erandi, unë po them, ju Po, ka shkit jo, është situata. opinioni im. Ti e ke Po shumë pra, mirë me tate. ju ka shkit situata se duhet ta kishit mendu pak Po më qa, mre, ndryshe. qa, qa, qa situate më rrëshkiti mu? Ju Qa- keni rujt kokën Qa tuaj. situate kam bo? Ju keni ruaj, ju keni Qarë rujt situate, kokën më, ti tuaj, s'ku- keni rujt kokën Kë tuaj kokën, sepse normal. unë s'kam rujt kokën Ti- time, më. Ti je personazh Unë- në këtë unë- lojë, nuk është je i fortë. unë Big e- Bossa në këtë lojë është mesatar. Po kush e Ylli në di këtë lojë është i fortë. Dhe në këtë Një rast, sekondë, dhe më në këtë ta rast ë, Ja, po, ne se na po, ishte më po, rrezikumja. Unë kam Për zgjedh çfarë? me idenë që do fitosh ti, se edhe po dola unë, Nina. e kupton, nominim se kam problem. E kupton? Jo, pa jo nuk e tregove, Unë dje mram nuk e tregove. Zgjedhjet që kam bo Mram për nuk e ty, tregove, Ram. Po nuk e tregova se s'ma mori mendja që po fitoj. Po pra, Mas pikërisht pra. sfida, unë s'bëj pisliqe plako. Si, si? Nuk bëj pisliqe. Jo, marr po të Nuk ishin, bëj shiko. pisliqe. Ne interesi Va. jon, interesi Unë nuk jon. bëj pisliqe. Inter- Interesi jon Unë ne e nuk morëm bëj lento. pisliqe. Ne e E morëm kupton? lento këtë lojë. Ne e Unë morëm krejtësisht nuk- lento, si unë si Po qa Federiku. lento ti e duket sa lenta e ke Lento, morë qy mram deri absolutisht, sot. absolutisht lento. Ti fillove direkt më hape Ah. luftë mu. Jo, luftë me Mu ty. që të kom thonë shnet. Jo, jo. Edhe të kom Jo, jo, se luftë di me ty. plako ku S- ku. Sot kam hap luftë me ty unë? Jo. Një, rasti Big Bossit. Ti numëroj gjitha, Po, gjitha rasti rastet. Big Boss s'ke pas Të drejt, gjitha po, rastet s'ke ti pas numëroj. drejt, Unë pra, ti dhe numëroj ta kam katër thonë. raste ti kam S'ke thonë. 1 pas 2 të 3 drejt, va. 4. Katër S'ke pas. raste, Po katër nuk ke raste ti kam pas të thonë drejt, më. dhe je mundu me ma bë Nuk ke ferrën pas të drejt. lule. Jo. Unë ta kam bë me ferrën përdor. lule. Je, Po je tashi mundu mu por jo. doli ferra lule, po. Ti pas ke qenë ferra, unë të kom pasi lule. Lule, bravo. Eh. Bravo. Po, Bravo Ran, Te po. ke drejt. Dhe sa për Elina. Se Ne është po themi- gjallë ai, është Ne- gjallë plevica. ne po themi një është realitet. gjallë- E, janë gjallë ato Po që mirë, kanë qoshin thonë shnosh, në qoshin shnosh. plevic. Si do mi thosh Për mu, ty- jo plevic. Ty e? Je, Po ti nuk i qa them ke, pra, sepse- ti qa ke, du ta kesh me mu, jo me plevicën. A- Unë dihet, unë shku me shku me fol Jo, për ty jo. të Andrea, di me shku me Jo, fol jo, për që ty të të Big kuptosh, Mama. Nuk që e bëj. të kuptosh, Unë qa kam me ty e kam me ty. që të kuptosh. Unë them, Po Andrea, ti ka s'ke mundësi qa minut kesh po. me mu, më, e, kupto ti ku je ti, ku jam unë apo jo? Po ç'është ky krahasim Mos më burr? me- Pse ku je ti ku jam unë? Ha Po, ku je ti ku jam unë? Pse është ky Çfarë do krahasim? kesh ti me mu? Më fal, ç'është ky krahasim? Çfarë do kesh Ne ti po me flasim mu? kuadër Çfarë të do vëlla. kesh ti me Po mu? ç'është ky krahasim? Po bro? çfarë Ja do po- kesh ti Ja me mu? bën edhe ati, ku jam unë ku je Çfarë do ti? kesh ti Ku do me me mu? dal? Po, Ku do ku me dal? jam unë me Ha. lenje, ku je ti? Ha ku je ti? Ha ku Ha, je ti? ku je, Ku je çfarë ti? ty do ta them? Ja, pa, Kush pse je unë ty ti do ta t'jap them? xhevap Pse unë ty, ty do ta them? Kush je ti, Po ma kot t'jap pra. xhevap? Ç'është ky krahasim? Që Ku ti jam do- unë ku je ti? Po, Pa ku lidhje. jam po. unë, ku je ti? Ju qof fort. Unë jam ndryshe nga ty. Je, Unë po. s'me me llafe, Je, dale. je, kush Unë jam E kena po. gjithisoj. E kena po met. E kena po met. E kena po, s'merresh me llafe. Qa ke pa? Në çdo prime ti dal në për cepa me të. Në çdo prime. Unë Në po në cepa do dal. Po Je. pse qa? A pra, Po pra, në cepa si qa? Si quhet kjo? Qa do me thonë Si cepi? quhet kjo? Qa do me Si thonë quhet kjo? cepi me? Si quhet kjo? Qa do me thonë cepi? Ti s'del, ti Ja. hyp krevat në krevat me. A, fjalët e Elinash tani. Po mirë, më ç'lidhet Qa- unë hypin në çdo qa- krevat do qa- hypi. qa- Në çdo krevat vëlla do Po hypi. i ke se o turp Sigur ti kam bosh marrë. gjonat mrapa Jo, krave. po ti s'mundesh të bëj Ti qeke krahasime i ram. Ku pabes jam fare, unë? me. Ku- Pse i pabes unë? Ti qeke i pabes, Jo, më vëlla, bab. nuk është hera Qa- parë. Vlla im, nuk është Okej, hera parë. E ram, nuk vazhdo. është hera parë. Me mua është hera e pestë kjo. Kjo Me është hera ty e- e pestë. Yes. Të thash Se unë këto nuk ta kam mojt mor, nuk ta kam mojt mor Jo, sepse ta kam thonë. jo, okej. Kur nuk Dakor. përpiqet, kur nuk përputhet mendimi me mendimin tat, do të ta them vëlla. Po, edhe unë Mos ta kam prit që unë, thonë. mos prit që unë të Ku e trefi ke shpatën. merakun ti, që edhe kur të ta tash unë ngulsiket. për Ronin që Më fal, pse këtë s'hongët lëvizjen buke? time, këtë lëvizjen, A? më fal mor ti zotni, nga Apo se të kom thonë, për nga vetën katër- tate ta kom thonë, kur i thoshe nga këtij katër servil, debatet, nga katër Servil, servil, si nga gratë katër e këqija, kot. nga katër Për ty ta Po, kam mja, thonë, fol, se ti pra, që fol, kot. pra. Nga Thoshe katër mu ta ka debatet. thonë Big O, Basta. o Eram, nga katër debatet që ke turp, bë me mu, nga katër Nese, debatet nuk që ke jam bë me vlen, mu, okej, okej, ti se- jo, jo, okay, po pse Dakor, mbarove ti, mbarove dakor, unë bro. Po mbarova, Ja, pra, plako, ke nga drejt, katër ke debatet drejt. që ti Unë ke ja bë me mu, futa. Unë ja futa Je. dhe do t'ja fus Je, akoma. bravo. Ke problem? Jo, asnjë problem. Okej, Asnjë vazhdo. problem. Të vjen keq ty Nga për keq katër, është. për sy të bën më Po shumë le, keq. më qarë Për sy të bën. jo, më Po, Ti e ke jetën Përpara, përpara. Se ja, ka ide ja, fare. ja, ja. Nuk nuk drejtohet jeta kështu. Limi. Jeta nuk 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 Për ty mos vi keq fare për mua se ka një publik aty që i shef gjitha dhe të mia dhe tua. E pesta herë që e ke thonë publikun. Se se nuk e di me që na shef publiku. Publikun e di këtu. Se kush po na shef ne? Vetëm baba nana? Vetëm baba nana po na shef ne? E kush e ton? Me të ardh keq për Elinarën. O Elinara, o Elinara, nuk eci me kushëri, o Elinara. Nuk kuçi me të ardh keq për Elinarën. Nuk eci me kushërin, kurrë në jetën time. Jo kushëri, jo ba. Ka publik, ka gjona, këtu jemi për ta pa publiku, është reality show. Nuk është çështje fisi këtu. Nuk është çështje fisi këtu. Është çështje publiku, je reality show. Hapi veshët, hapi sytë. Unë po të them pra, unë po të them. Ka një publik që mendon për Elinarën, në këtë derexhe, ka një publik që mendon në këtë derexhe të sollën shokët e tu. Kaq! Nuk Në këtë derexhe të sollën shokët e tu, Po jo, më va, nuk je askushi të mos të llogaris fare. Ka shumë fjalë tjera fjalore. Ashtu, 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 ashtu s'të llogaris këtë rast. A kupton? Në këtë, në këtë kuptim. Ja, edhe unë këtë kuptim e kam. Nuk e dua as unë, a kupton? Anduel, bro, nuk u shifje me sy se u preve. The edhe Luana, unë e kisha menduar gabim. Nuk më bën as mirë, as keq. Nuk më bën sens. E the. Don't worry, don't worry. Nuk më bën sens. Re pre strategjive të luftës. Don't worry, të të vret. Po jo, më zemra. Unë do të kthej përgjigje. Të vret e vërteta, të vret. Kam respekt për ato njerëz që më shohin. Të vret e vërteta, të vret. Ja, unë i çoj po të jo, dy edhe ikin. Të dy i çohen dhe ikin. Po ju po ikni. Ta po do të kthej përgjigje. Se për këto jam këtu me ty përgjigje, siç ti më provokon mua. Unë do të kthej përgjigje ty, zotëri. Elinara, unë ta thash edhe herë. Kaq. Rregullo mikrofonin. Po të rregullu me kohë. Se unë jam gjallë, s'ka vdekur, që mos kthej përgjigje, kyç dhe gojën se do ti. Po nuk mërzitem, moj po di ba debatoj. Minimumi gjysmëfinale do jeni të tre. Ashe, bravo, e kuptove ti? Që nuk e din kjo që të premten të shkon te shtëpia. Nuk e din. Na trego ishte eksperienca e jashtëzakonshme. Na trego çik gjë bukur, le lëm çik debat, na trego si nisi, si. Ah, bravo. Të tre keni për qenë vetëm ju të tre minimumi gjysmëfinale. Kjo është e sigurt, më e sigurt se vdekja. Erandi, Elinara, Frederiku, minimumi gjysmëfinale të tre. Po, po vlla, a mund ta çosh? O, o shefi. Minimumi të tre. Shefi, mund ta çosh pak sonë të dëgjojmë edhe ne. Unë flas për këta të tre. Alba, prit se po flet Agroni, na tregoj. Andrea, na tregoj për ecurinë, për ecurinë e mrekullisë që bën këtu. Mos u merr më me mu. Po, po shef Dhe ti ke fat që unë sot kërkova vetë në mënyrë vullnetare dorëheqjen, pse do më thuash, se ne të dy kësaj jave do ishim nominim kokë kokë, diçka që ti u freksove që ma bëje Freksov. Vazhdo o shefi, po dëgjojmë o shefi, po dëgjojmë se kjo është. Kujtohet tualeti që u futëm të dy. Ne kemi kuptuar që ti ke komunikim direkt me Again, po njëjse. Kujto, ej, Andrea, Andrea vetëm pak, për respekt. Po ashtu fol pas se s'ka respekt. E çova deri në tualet, u fut me mua brenda në tualet, Dhe kur i thash ne të dy nominim kokë kokë, po thot ne dy do ishim nominim dhe do ishim kokë kokë, ku e mori vesh ajo? Shhh! Mos fol. Se kam qejf dëgjoj një. Ja ku është forca e Andreas, që mendon se është i fortë. Andrea, po jo Alba mo vlla, pse Andrea mo se na fiksu. Pse pse mua më plak, pse po më binin qafë. Andrea ka fat kësaj jave, që unë iki vetë në mënyrë vullnetare. Dhe këtu u dëshmu edhe pjesa se sa e mban llafin Andueli vetë për deklaratat e veta. Sinqerisht e kam, për zotin. Një formë të levokshëm.